Një aksident trafiku ka ndodhur në rrugën Luan Haradinaj në qytetin e Prishtinës, saktësisht pranë Ministrisë së Drejtësisë. Sipas pamjeve, në aksident janë përfshirë 2 vetura. Ende nuk është bërë ditur nëse ka persona të lënduar në këtë aksident apo jo. Policia ka ndalur në vendin e ngjarjes dhe po merret me rastin.